Shkolla filore Motra Qiriazi në Prizren do të mund të ishte shembull i multietnicitetit në Kosovë. Por racizmi dhe ndasit klasore dale në sipërfaqe kur mësuesja Vjollca Toko shkoj në pushim mjekësor. Nxënësit shqiptar, Goran, Ram, Ashkali, Egjiptian dhe Turq mbetën në mëshire në tri mësueseve të cilat akuzohen se ndarjen e tyre e bën në baza etnike. Nor Gjuzi nga komuniteti egjiptian, vajza e të cilës vijon mësimet në këtë shkollë për Kiks Kosovën, thot se diskriminimi është vënre qysh nga regjistrimi. Mësuset e kam bo një përgjedhje duke i marë fëmit, tu i selektu fëmit. Edhe në anën tjetër kanë bëjt vetëm fëmit e komunitetit Ram, që është formu vetëm një klasë me ta. Edhe. Këtu është hast pra në diskriminimin e parë që është bo, prej anës së tri mësuseve. Këtu tri mësuse, si pas dëshirës vetë, jënë ullë të trijat bashkë, i kanë marrë me emna, me mbi emna, tu i kontrolu fëmit me i këshyrë edhe e kanë bo ndamjen. Se cila i ka marrë, cilës i ka konvenu, edhe fëmit e komunitetit Ram kanë bëjt të veçantë. Është reagu edhe prej anës prindve për këtë rast, edhe janë shpërnda fëmit e komunitetit Ram në për klasa. Mësuesët asnjëra nuk kanë dashur me i marrë fëmit e komunitetit për shkak të paragjykimeve që i kanë. Kriter tjetër që u morë parasysh gjatë kësaj ndarje, si pas Gjuzit, ishin edhe të ardhurat familjare të nxënësëve. Ka fillu me u bo ndamja e fëmive si pas shtresës shoqënore, pra klasa shoqënore, duke i selektu prap fëmit e kushtimisht të pasunve të i marrë mësuesët, edhe fëmit të tjerë të cilët qëndrojnë jo shumë mirë me kushte ekonomike. Diskriminimin qysh në regjistrim ankohet se ka hasur edhe një prind nga komuniteti turk. Unë, kur e kom regjistru fëmijën në këtë shkollë, e kom regjistru në fund, sa ka dalë lista të dera e shkollës. E kom regjistru pyetja më është bërë të cila mësuese. Unë, kur e kom regjistru, e kom kërku mësuesën Vildane. Kur ka arë puna në 7 orë, s'ka fillu mësimi, ka fillu në 8 orë. Unë e kom ditë që kam e fillu djallit e Vildania. Vildania s'ma ka marë. Atëherë më kanë qitë mështë të mësusja para një. Unë s'kom dhe ishtë aty, e kom qitë e para dy. S'ka pas mësuse prezencë, se ndoshta edhe e kisha la. Problemi vazhdojnë që djallit jem 10 ditë ka fillu mësimin të mësusja ardita. Mas 10 dite, problemi u kanë që komuniteti i Rom, Egjiptas Hashkali, ka bo ankesë, se në klasën e mësusës Vjollca Toko i kanë lënë non Rom. Edhe s'ka pas 6 shqiptarë, ma shumë s'ka pas, me 15 nxënës o ko klasa. Mirë po, as ankesat e saj nuk e ndryshuan listën. Kom shku ankesë të drejtori ka thonë me mu s'keni punë shku në DK. Kur kom shku në DK, DK-ja ka thonë s'ka kush që e lunë këtë listë, kjo listë ka me vazhdu. Ankesat e prindërve nuk i mohuan drejtori i kësaj shkolle së datë shkurti, mirë po ai arsyetohet se mësimdhënësët shfrytëzuan mungesën e tij kur ai ishte në haxh. Në fillim, për çdo vit, kur ka marrë këtu para 5 viteve, ka qenë, them si një faradeti që kishme të prej të vjetërve, që çdo mësuese 4 ditë përzgjedhet vetëm të 5 nxënësve. Dhe nxënësit të tjerët, ne u ajapim komplet, pa marrë parasysh kush është tek është çka është. Në qoftë se nuk kontrollohet barazia edhe gjinore, edhe numri, atëherë, përveç aty në 5-ve që është i gabim shumë i madh, sipas mendimit tëm, dhe që ajo nuk ka mendohet, po si vjetë e kanë shfrytzu, pasi që në kohën që ato 3 javdit që kam qenë unë vetë në haqë, si vitin e kaluar, ka ndodhë që kjo. Një pjesë të faji, drejtori i alë edhe mësuesës që e mori pushimin mjekësor, që cilës thotë se i kishtë kërkuar që të mos shkonte, pa i gjetur një zëvëndësus. Mirë po nga drejtoria komunale e arsimit, thonë se vendimi për pushim mësuesës Toko i është lëshuar konform regulave ligjore. Në arsimin fillor, shkolla fillore Mesme Ullët Motra Qiriazi ka nga 4 paralele. Në fillim të vitit shkollor 2022-2023, mësimdhënësja Vjollca Toko ka kërkuar pushim mjekësor pa pagesë dhe i është miratuar kërkesa për pushim. Procedura rekrutimit për mësimdhënëse zëvendësuese për shkak të vonesave të ligjit është gjatur dhe drejtori i shkollës është detyruar që nxënësit që është dashur të fillojnë mësimin në paralelen e para 1 i ka shpërndarë në 3 paralele të tjera deri në përgjedhjen e mësimdhënësës së re.
mbarimin e procedurave të rekrutimit dhe për zgjedhjes e mësimdhënës së re fituese, drejtori i shkollës ka krijuar paralelen e para një. Zyrtarët e DKA-s nga vizitat e rregullta në shkolla i kanë rekomanduar drejtorit se klasa e para një nuk duhet të krijohet me nxënës të shtresave të marginalizuara. Drejtori i shkollës ka krijuar klasën e para një duke pasur parasysh rekomandimet e DKA-s. Kiks Kosova ka provuar të bisedoj me mësueset të cilat po fajsohen nga prindërit, mirë po ato nuk kanë pranuar të deklarohen.